6% e personelit mjekësor, bluzave të bardha në frontin e parë të luftës me virusin vdekjeprurës, janë prekur nga COVID-19. Nga 3380 teste serologjike të kryera, deri më tani, 6% e tyre kanë rezultuar pozitiv, pra që kanë kaluar koronavirusin. Një fakt që flet se ata nuk kanë qenë 100% të mbrojtur në ushtrimin e detyrës, siç është edhe rasti i një laboranteje e shëndetit publik në Durrës që merr tampon, e cila nga testet e fundit ka rezultuar e prekur me COVID. COVID ka marrë jetën e dy personave gjatë 24 orëve të fundit, duke çuar numrin e jetëve të humbura me koronavirus në 51. Vdekje të papritura i cilëson Ministria Shëndetësisë, pasi 70 vjeçari nga Tirana kishte pasur përmirësime pas 15 ditësh trajtim, por ndërroi jetë nga tromboembolia pulmonare. Ndërsa viktima tjetër, 54 vjeçar, ishte në gjendje më të rëndë e përpasoi ndërroi jetë në urgjencën e spitalit. Ndërkohë, rezultati 402 testeve janë konfirmuar pozitiv 77 raste, ku Tirana mban numrin më të lartë të rasteve, 28. Kapacitetet e infektivit me 120 shtretër po ezaurohen, me 87 pacientë të shtruar, 15 në terapi intensive dhe 2 të intubuar. Skenari i autoriteteve shëndetësore është hapja e spitalit COVID-2 të urgjenca kirurgjikale e QSUT-s. Me nisjen e plazhit, Ministria e Shëndetësisë drejton apelin nga sipërmarrjet e turizmit. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i drejtohet çdo sipërmarrje turistike dhe të gjithë pushuesit të zbatojnë protokollin e masave anti-Covid për gjatë gjithë sezonit turistik. Stafi i shërbimit, në kontakt me pushuesit apo vizitorët, duhet të mbajë në mënyrë të domosdoshme maskën. Në strukturat akomoduese, duhet të ruhet distancimi fizik, jo më pak se 1.5 metër. Të zbatohen me rigorozitet masat e pastrimit, dezinfektimit, në të gjitha zonat, bufe, bare, restorante, kuzhina, në të gjithë strukturat akomoduese. Të tregohet kujdes në përdorimin e ashensorit, nëse struktura e akomoduese e disponon atë, duke respektuar masat e distancimit fizik dhe të higjienës. Në Fier, një rishi erdhi nga Anglia, pak ditë më parë rezulton se ka infektuar edhe nënën me vëllan dhe një kushuri 17 vjeç nga Roskoveci që e kishte takuar. Në 24 orët e fundit janë shëruar 48 qytetarë, ndërsa aktualisht në Shqipëri janë 920 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër, Durrës.